Çka bën prindi për evlat? Des. Des për evlada. Po, vallaj, as nin për atë punë se çka ka bëhet bile. E kur po të merr malli për çikën, qysh me menaxhon mallin? Vallaj, A me thirr? A Ja, mi thirr ato për gjithë ditë. Po, bre vallaj, me thirri, e tana mirë, po. Ku për rinia, o bot. E çka po mendon që po shkojnë rinia e jashtë vendit? Keq, shumë keq. Vendin pse e kemë çliru na me nejt qëtu, me punu qëtu, e jo me do rruga. Së gjaja punë hiq. Po a po mendon që vendi jonë i plotëson krejt kushtet për rini, për një rini? Na jemë mësu me këto sene. Ti nëse e kishe kthy kohën edhe nëse ishe kanë prap i ri, a kishe nejt prap në Kosovë? Po, vallaj, as Kishe ka nejt po, prap, a, kanë lutë në Amerikë letrat, krejt dajt i kom atje. I refuzove letrat në Amerikë? Krejt, kom punu në Erenik 32 vjetë si doktor, ka vendi ytë.